e lën median në një rrethan e cila zhvillohet jashtë logjikës së rentabilitetit financiar. Pra nuk kemi rentabilitet financiar sepse kemi një, po e themi, një skenë inflacioniste të medias. Të gjitha këto janë në interes të atij që kërkon ta kontrollojë pushtetin dhe jo në interes të lirisë dhe ngritjes së një pushteti siç quhet pushteti i medias dhe pushteti i fjalës lirë. Për cilën arsye, zoti Çipa, sepse edhe vetë analistët kanë dalë në konkluzionin që qeveria Rama, në fakt qeveria e kryeministrit Rama ka preferuar një marrëdhënie që reflekton tension mes qeverisë dhe medias. Në fakt kjo është një pyetje që do përgjigjen duhet ta merrnim prej ti, se dhe unë mendoj një si ju që kam përshtypjen që kjo lidhet thjesht për arsye të interesit të konjunkturave dhe kryesisht agendave ditore. Politika sa herë gjeneron një konflikt të parëndësishme, mbulon diçka që është më e rëndësishme. Ne jemi të shqetësuar që realiteti për sa i përket lirisë së informimit, transparencës publike dhe kryesisht transparencës që lidhet me mënyrën se si administrohen buxhetet publike, financat publike, transparenca për vendimarrjet, për të gjitha proceset që lidhen me administrimin e jetës politike dhe shoqërore të vendit, të jetë maksimale. Fatkeqësisht kjo nuk ndodh.